që ata që një të Megjithatë, si term nuk e do shumë. Sa e ndryshme drejtoria është në zgjidhja tash ose në kohën e para një vendimi potencial nga Gjykata? Mendoj që vendimi i Gjykatës Kushtetuese, nëse nuk janë numrat, ka me vë zgjidhje, sepse të njëjtit deputet janë. Po një pak. Do mendoj se cili deputet e opozitës me votu hapur dhe mbyllur. Do të nuk e ndalon askush nëse ka vullnet dhe s'menoj nuk ndikon askush tek vullneti askush. Në vota ime është e hapur, ashtu që kam votu hapur, do votoj në secilën formë. Mund ta bëj edhe publike votën time, sepse nuk ndryshoj. Besoj që deri tash jam konsistent me dhënë qëndrime dhe mendime të mia, kështu që po mendoj që është momenti me fillimin edhe votu secili vot. Zoti Berisha, nëse në rast se kryeministri Kurti ju thirr në takim juve, do të edhe Duda Balje, por edhe gjitha komunitetet tjera për të dorë të konsensus politik. A jeni të gatshëm të arrini një konsensus politik për të tejkaluar këtë situatë? Absolutisht po. E di ban 60 61 jam unë, sepse nuk mund të flas për të tjerë, sepse për moment të tjerë flas për veten time. Ai mandatar që i bën 60 në 61, vetëm më dalë nga kjo situatë, por nuk ka rëndësi shumë dalja nga kjo situatë dhe ecja e Kosovës.